الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. فلندرهم الله جل شانه أتيب محمد سلامة يدرقون محمد صلى الله عليه وسلم فميل استي شوقتي تندرشم për të cilët edhe ne sfigojmë çdo gjumë pasjatësie, mbi familjen e tij të ndershme, salavatullahi wasalamu alaihi, dhe mbi qëthata të cilët e pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Edhe sot me lenin Allahu xhalla uala do sfigojmë një prej sahabive të ndershëm, e që quhet Ebu Ubejd ibn Mas'ud al-Thaqafi. Njëri ndoshta pak i njoftë në historia e tina, nga kunja e tij Ebu Ubejd ibn Mas'ud, ndoshta emri Mas'ud është i njoftur, me Ebu Ubejd ibn Mas'ud al-Thaqafiu është prej sahabive që historia e tij është shumë interesante, që lidhet dersi sodit me dersin e javës së ardhshme. Ngjarja e këtij njeriu lidhet me dersin e një sahabiu tjetër që do sqarojmë në javën e ardhshme, që është shumë i lidhur ngushtë njëra me tjetrën. Historia e tij fillon me përfundimin e Ebu Bekrit radiallahu ta'ala anhu. Ebu Bekri radiallahu anhu, duke qenë në shtratin e vdekjes, e thret Omerin radiallahu anhu, Omerin e lënë si khalifet muslimonëve, dhe i thëtë Omer, thëtë unë sot, si pas gjitha gjasave, sot do t'jetë dita e ime fundit në këtë dynjo, mirë po thëtë, ki e parasysh që mos e lethët, me njëherë posat desune, mos në dzenë sabahu, pa bo thirje të këmëslimon të Medinës që mi u bashku muslimonve në luft këndroj persianve në Persi. Thëtë mësë nëzën sabaho, pa e kry këtë qështje, del, thëtë del edhe thirë muslimon, edhe ata që të përgjigjen, thëtë dhe të shkojnë dhe të ju bashkangjitën muslimonve në Persi, përshka këse jenë punët jenë shumë ngosht. Edhe thëtë, Omerët radiallan, hu gjdo musibet që juve ju godet, qoft e vogële apo e madhe, në fejnë Allah të zëgjel, ju mosu ndalni, mos e ndalni prej fesë Allahu të zëvjën, mirë po shkoni të para, qofta i musibet i vogël, qofta i madhë. Në thonë edhe në qofta se vdesune, dhe është musibet i madhë, dhe kja bubekri të të ju mos e ndalni në rrugtimin që e keni në rrugën e Allahu gjellavale. Vdes e bubekri radhi Allah anhu, po atë natë, Omeri thot e varos natën e bubekrin radhi Allahu ta'ala anhu, varoset natën, thot me të fillu të agimit, me njerë të nesrit mëngjes, Omeri radiallahu punën e parë që ka bo thirje që mi u bashkangjit, mu mledh njerëz dhe me shku mi u bashkangjit, dhe më thonë, muslimanve në luft këndër persianve, në luft këndër persianve. Dele Omeri radiallahu anhu, dhe më thonë, është shtirë për Omeri, nga se dita e pare punës i khalifi muslimanve, bon thirje nuk i përgjigjet askush. Ditën e dytë, gjithashtu ju bën thirrje muslimanëve, nuk ju përgjigjet askush, për shkak se e din që persianët kanë qenë shumë të fuqishëm në luftë, edhe kanë qenë, domethënë, tepër, domë dvrazh në luftë, edhe në fort mirë çfarë lufta kanë zhvilluar muslimanët me persianët. Ditën e tretë askush nuk i përgjigjet. Ditën e katërt, Omeri radhiyallahu anhu del, domethënë i zbehur, zemra e tij domethënë thuajse e plagosur nga kjo që i ka ndodhur 3 ditë rreth mos më përgjigj kur thirrjes. Edhe del edhe bën thirrje. Ditën e katërt deklarohet ky sahabiu i ndershëm, thot ja Amirul Mu'minin, thot laqad sami'na da'watak wa ata'na amrak. Thot o prisi besimtarve, thot e kanë dëgju thirrjen tonë Ebu Ubejd ibn Mas'ud al-Thaqafi radhiyallahu anhu. Thot edhe kanë respektuar urdhrin ton. Wa ana awwalu man yastajibu laka wa ma'a awladi wa ahli wa ashirati. Thot edhe jam i pari ai i cili këmë ju përgjigjë thirjes tane, gjithë fëmijët e mi, familja ime dhe farafisje. Krejtë. Thëtë, une me 10-30 djemë të me, thëtë, këmë ju përgjigjë thirjes, gruja jam kam ju përgjigjë thirjes, vlave jam e kështë më rallë. Niset kë, me 3 djemë, me vlane vetë edhe me grune ti. Pastaj, thirje e ti, dhe më thonë, e ka gëzu shumë Omerin, radiallahu anhu. Përgjigje e ti, e ka gëzu te i masa Omerin, dhe filloj njerëzit grupe me ardhë dhe me bashkangjit. Gjërësa bon 5.000 luftarë prej Medinës. Tash një pri luftarëve aty ju thot, Emirul Mu'minin, Omerit i thot, thot si kur ta vendosh se komandant dikend, që është prej ensarve, ose prej muhajgjirve, prej të parve që e ka pranu islamin, përshka këtë përvojës,
për shkak të imanit tyne. Omeri thot, jo, vëllai, kur heq. Thot, nuk i ka ngrit ata njerëz askush asgjë tjetër përveç veprat e tyne të mira, përveç do më thonë shpejtimit në veprat mira edhe takimit me Allahun Azogjel. Andaj thot, a i cili i ka përgjigjë thirje si pari, thot, a i ka me qenë komandant i juve. Edhe ka vendos Ebu Ubejd ibn Mes'ud al-Thaqafiun radiallahu anhu komandant të ushtrisë me shkuë me luftu me persiant. Rrugës kë Ebu Ubejd radiallahu anhu bën thirje edhe fshatrave ndryshme, vendeve ndryshme gjersa arrin me 10.000 luftar, 5.000 është nisë për Medinës, 5.000 u kanë bashkan gjitë rrugës, 10.000 luftar arrin në vendin ku kanë me luftu me persiant. Persiantë kanë marrë vesh, ndasë si që kemë cikë shpesh në përderëse ndryshme edhe në sirën e pejgamberit a.s. Ushtritë mdhaja kur kanë fillu e këty në herë, dhe më thonë historinë islame, kanë pas edhe shpionajat ndryshme që kanë kalu e shumë kohë para ushtrisë, kanë marrë haberet, lajmet e armikut. Edhe persiantë kanë qenë ushtarë shumë të fortë, kanë qenë shumë të fuqishëm, si që do e shohim në vazhdim. E kanë marrë vesh që ju njësë për i Medinës, kaq luftarë dhe është ushtri i tepër e madhe e fuqishme, në kryetës të cilës është Ebu Ubejd ibn Mes'ud al-Thaqafiu radiallahu anhu, pregaditin një luftë shumë të madhe. Rustumi merë dhe e pregadit një ushtri shumë të madhe, në mesin e të cilëve thët e vendosë një komandant më të fortin të asaj kohe, Gjeban, që është qujt ai komandant, dhe kalorësin më të fort të asaj kohe, që e ka pas emrin Merdan, ju në taku të dy grupet me luftu afër Kufës, e Kufja është në vendin e Irakut sodit, i cili quhet ai vend An-Namiq. An-Namiq është qujt ky vend që ju në taku dy ushtrit, An-Namiq afër Kufës. Thot kanë fillu lufta, dhe më thonë Ebu Ubejd, Ibn Mes'ud e Thaqafiu, me gjithë sahabët e tjere, dhe gjithë ata cilët i kanë përgjigjë thirjeve, thot kanë fillu lufta mes dy taborëve, luftë tepër e ashpër në mesin e dy taborëve, nga se kanë qenë shumë të fuqishme. Thot mirë po, Ebu Ubejd, thot me luftarët e ti, thot i arrin që me e qa armikun në dësh, edhe me e të soptu si kurse fletat e dushkut. Sot që e zonë rab këtë, Gjebanin, komandantin kryesor të persianve, e zënë rob një prej ushtarëve të muslimani, cili quat Matar ibn Fidda e Tejmije. E në zënë rob. Mirë po nuk e njef që e kanë zonë komandantin kryesor të armikut. Gjithashtu e në zënë rob këtë kalorësin kryesor e në zënë rob muslimant, një prej tyre që e ka pas emnin prej ushtris islame, Ektel ibn Shemmah el Akli. Dhe më thonë, kjo e kanë zonë rob këtë kalorësin kryesore dhe e ka mytë. Ndërsa, kësë sahabiu tjetër, Matar ibn Fidda e Tejmije, nuk e ka njoftë Gjebanin. Tash kjo e ka pa që e ka vrejtë që kjo nuk penjef, ka fillu mosil mirë me ta, Gjebani kryesori, komandanti, generali, kryesori, ushtrisë persiane, ka fillu mirë mosil me ta, mi thonë që unë jam plak, unë jam i shtyrë në mosh, dhe më thonë, bënë rahmen dhe i meja, jep ma besën, mërën mbrojtje nga sësi që dini Arab, kër e ka marrë dikush mbrojtje, armik, edhe armik me qenë, e ka marrë mbrojtje, ka thonë e ki besën të, nuk e ka prej ka skush. Ky Matar e ka marrë mbrojtje, Matar i me Fidda të i mija, e ka marrë mbrojtje Gjebanin, generalin, kryesor të armikut. Edhe e marrë vesh disa prej ushtarve të Ebu Ubejde se në zonë rëmë prap, edhe e qojnë të komandantit, Ebu Ubejde, Ibn Mes'ud, e Thaqafiu. I thojnë o, emir, thët e ka në zonë rëmë një prej muslimanve, edhe nuk e ka ditë që është generali kryesor. Thët, në ep urdhër që ta mbysim këtë njeri, thët, ja, thët, s'ka shanca. Thët, me qenë se ja ka dhonë besë një prej muslimanve, thët, ne jemi pas ti. Gëse, thët, muslimant janë si një tropi cili, në qëfë se vazhdojnë rrugën një pjesë e ti, e vazhdojnë pas ti edhe pjesë tjetër, dhe më thonë, në qëfë se një prej neve ja ka dhonë besatimin, edhe ka marrë në mbrojtje, edhe në qëfë se është armik, edhe në qëfë se është prej armiqve, thët, ne nuk kemi të bëjmë me ta kur gjë dhe nuk do e vrasë. Edhe dorëzohën, dhe më thonë, ushtria e persianve, në patronatin e këti sahabijit të ndërshëm, thët edhe fillojnë me dhonë gjizjen. Mirë po, armiku, si që dini, fillojnë, dhe më thonë, me bo lojalitet. I sielin këti komandantit muslimanve, njëriju të parë, të ushtris, i sielin ushqim të mirë, i sielin ombëlsinat ndryshme. Ky thët, a, jo, këni dhonë gjithë ushtris muslimanë, kësisoja, po veç mu? Jo, thët, veç ty, thët. Ja, thëtë, unë se pranoj këtë qështje. Për deri sa thëtë nuk
hanë të gjithë ushtarët e muslimanëve njësaj, një lloj ushqimi sikur se on, unë nuk e pranoj këtë ushqim, edhe ka filluar me çaj. Ka thonë mirë për ty o Ebu Ubejd. Thot, ja ke nxjerr, thot, njerëz i ke nxjerr prej shtëpive. Thot, ja i ke nda prej evladëve edhe prej familjeve, edhe ke ardhur me tan luftë. Thot, edhe ty po don me marrë shfet. Edhe me të mashtru, thot, shejtani, me hangër ushqime, më shumë se sa. Ushtarët e tu, thot, mirë për ty. Zvlen kjo, thot, kur se si për ty. I ka fol vetës vet. Për deri sa thot, ushtari më i dobët i imi të hanë ushqim si kurse one. Në kështu ka qenë ajo modestia e këti njeri të madhë. I këti njeri ju, me të vërtet shumë modest. Thot, duke e marë plashkën e luftës, i kanë marë disa loj hurmave që nuk i ka përdor, as kush përveç mbretërve të Persisë. Hurma, loj hurmës i cili o shujtë, e Nersian. Nersian, thot, këtë loj hurme nuk e ka pas as kush përveç se një djali tezës mbretit të Persis i cili është qujtë Nursi, në amën të Nursi, dhe më thonë, në basë të amën i ti e kanë marrë dhe të hurë me të amën e Nersian, thot, edhe pse thot, e kanë mbjell tjetër kush, e ka punu tjetër kush, nuk ka guzujtë as kush me ershiju përveç mbretërve. Ebu Ubejde me Mesud e Thekafiju, thot, këtë lojtë hurme, mas pari, thot, kena mja mdo një piesë, thot, bujtë qërve, bujtëve cilët e kanë punu tokën, edhe i kanë bathët pjesë që me hangër njerëzit, me hangër bretnija, vetë si kanë kërku të të partë që ata njerëz të cilët kanë punu, thët, në atë kopsht kanë me hangër. Thët, një pjesë tjetër, dhe më thonë një të pesën e ka dërgun me dine, të Omer ibn Khattab edhe i ka thonë, ja, Amir el Mu'minin, prej shumë plaskave të luftës, thët, kjo loj i hurmave, thët, në ka ardë që nuk e ka shiju asë kush përveç mbretërve, thët, pjesë të madhe tyne, ja, këmë dhonë punëtorve që kanë punu në për fusha, të hurmave, të palmave, dhe pjesën tjetër thot ta kom dërgu thot me dine, që ta falenderosh Allahun Gjelle wa Ala për këtë fitore të madhe. Tash në dëgjon kë rustumi kryesori, komandanti kryesor, apo mbreti kryesori Persis. Dëgjon për çka e ka ndodhë me komandantin e tyne Gjebanin, me Merdanin, dhe më thonë kalorësin kryesor, me hurma cilët javë ka shpërnda kopshtarve, edhe qëfar humbje ka pas armiku, i thirë, dhe më thonë, njerëzit kryesor të shtetit. Kështu, dhe më thonë, me një fjallë, njerëzit kryesor të shtetit edhe merë mendim për e tyne. Të cili është komandanti që mas shumëti kanë pas problem arab me ta. Gasi ka ardhi nati, ka thonë arab të cilët bej dje, kanë jetu të zhveshur, të zbathur, sot neve me na mujtë, në luft, në persin, se ka pranu kërqysh. Të cili është taj komandanti joni, i cili thot, thët ka pas luft shumë pashë nda Arabbe, jadhon emrin e ka pas emrin Behman. Behman e ka pas emrin komandanti kryesor i ushtrisë persiane. Thët atëre kjo thët ka me unis me 80.000 luftar. 80.000 luftar i ka pregadit me shku me sulmu dhe më thonë Ebu Ubejde me Mesud e Thekafijun radiallahu ta'ala anhu dhe ja ka dhonë thët rustumi 20 prej elefantave më të mëdhaj që kanë egzistu ndo njëherë. Për elefantave më të mëdhaj, thot që s'ka pas një njeriu deri atko. Thot, ta elefant jënë pregadit atë shumë, sa që thot, i kanë marë disa drujtë hurmeve, i kanë vendosë në bishpinën e tyne, thot, edhe nbi këta druj, kanë vendosë, thot, zilet ndryshme, zilet që kanë fishklu, do më thonë. Kër është ardhë ushtria, 80.000 luftarë, nisët Ebu Ubejde me Mesud e Thekafiju në drejtim tina, edhe takon të klumi. Lumi e ofrat afër Kufës, tash i e dërgon letër, këj komandanti, kryesor Behmani i dërgon letër e Ubejdës i thët, ose thët, ejani, kalon e lumin, ju dhamë siguri, nuk ju sulmojna gjatë kalimit, ose thët, po kalojna, thët edhe mosna sulmoni gjatë ujit, thët edhe po ndeshemi. E Ubejda ka thonë, me konë matrima, thët, më shrek të persianve se sa ne, thët, kurse se ishë, na, thët, këna me dojnë atonë. Edhe i pregadit, do më thonë, muslimant edhe mësyet me dalë në tonë lumit. Kur delë më tonë lumit, e shetë, do më thonë, qëfar ushtrijet ma dhe ka armiku, edhe qëfar elefondat mëdhaj kanë armiku, sa që, thëtë mbi urat cërat kanë kalu, jënë friksu edhe kuajt e muslimanve nga fishklimat e elefondave. Nga fishklimat e elefondave që i kanë posë mbi shpinë, thëtë sikur se një kodër duke leviz kanë ardë. Ashtë mëdhaj kanë qenë, thëtë edhe plus kanë posë drujtë hurmave mbi vetë. Së të jënë friksu kuajtë e muslimanve. Tash, ka rëndë dilemë kjo sahabi ndërshëm. Nga se njënë atë me herët, gruja e ti ka pa andër, thot, e bo bejtë, thot, e kom pa një andër,
thot që zbriti, thot, një njeri për i qilit me një i brek, thot i cili pat, thot, pije, freskuse, thot, edhe dhat ty me pi, edhe djemve tan, edhe vlatan. Thot, gru, thot, po të përgëzoj, se së Allah zë gjerë nga i pas ka pranu, që më rana i shëhet kësmet. Thot, edhe njësët rrugës. Duke unis rrugës, e mba një fjalim, i thot muslimanve, ushtris muslimane, thot, ojo, shtar, thot, dine, fort mirë, që fëse une, thot, vritën, vise, bilila, atëre, thot, komandant, e bani, thot, el hakem vlau i ti. Dhe më thonë, vlau në tim, thot, e bani komandant kryesorin, në që fëse vritët el hakem, thot, bani komandant kryesorin të muslimanve djalin tim, Wahbin, e ka posë amnin, Wahb, djali i ti madh, në që fëse vritët, thot, Wahbi, atëre, thot, komandant bani Malikun, djalin e ti prap, në që fëse vritët, thot, edhe ky, prap, thot, djalin tem, thot, Gjebrin, në qofë se vritët edhe kjo, thot, atëre, thot, bënë komandant El Muthenna ibn Harithete e Shejbani, edhe njësët rrugës. Kur kalon, do më thane, kalon lumin e shekit farë, ushtri e shumë të madhe, ju thot ushtarëve musliman, thot, nuk ka shansë me i mujtë në këta, për deri sa nuk i largojnë elefantat prej vendit, prej mejdanit. Ka thonë, nuk ka shansë me i largu për deri sa nuk ja opresëm, thë të rrypin që e kanë, dhe më thonë që gjitha kafsh e ka një rrypë që e mbartë, dhe më thonë samarin e saj, sikur se kalje, po gomarje, po edhe elefanti e ka të lidhë, dhe më thonë, për barku që me mbajt ato që ka në shpin. Thët edhe unë e po vazhdoj i pari. Thët me e prej, thët, litarin që e ka të mbajtur për barku edhe me vrat një riu një cilë është larti duke u dheqë elefantin. Kjo, thët, është rruga e vetme që ne me fitu sot luftën, për në dryshë dhe të shtirësht. Filon, thot, i pari vetë, thot, e prejnë litarin, e vret personin fjallë, mirë po, thot, elefandi e godet, thot, sa me kam, sa me, do më thonë, me hundën e ti, edhe e mbytë kësa habi ndërshëm. Më thonë, Ebu Ubejdi, Ebu Mesud e Thekafijun. Pas tina, me njëherë, do më thonë, bjen shahid edhe vlau i ti, El Hakem, Ibn Mesudi. Pas taj gjali i ti, i madhi, Wahbi. Pas taj Maliku, pas taj Gjebri, tët, do më thonë, pesantar familjes, me njëherë vritën. Edhe shkojnë të ka Allahu Gjellu A'la, pasaj e mërë, dhe më thonë, komandën e l-Muthenna, i bën Harithi, el-Shejbani, radhiallahu ta'ala anhu, edhe vazhdojnë lufta te për ashën mes muslimonve edhe persianve, luft e cilën dohet pa fitus. Më thonë, luft e cilën nuk ka fitus për shkak të ashpërsis, madhe që kanë pas, prap, të dytë ndohen të klumi, të dytë taboret ndalen të klumi, vazhdojnë rruga e persianve, edhe vazhdojnë rruga e sahabëve edhe në anën tjetër, betët prapë, dhe më thonë, komanda ushtarake e muslimanve në anën tjetër të Eufratit, dhe komanda ushtarake e persianve në anën e kundër të lumit të Eufrat. E që vazhdojnë bastaj lufta e madhe e el-Kadisije që njive në historinë islame, që do të spjegojmë në dersin e arshëm, me një sahabit e ndershëm, dhe më thonë, i cili pastaj të balafaqohet me këtë behmanin kryesorin e persianve edhe e vret, dhe më thonë, kjo është historia e këti sahabiju Ebu Ubejde ibn Mesud al-Thaqafiju të radiallahu anhu i cili me 5 antarët familjes dele dhe sakrifikohet fi se bilila. Njëri ju kure shikon dhe mediton këtë nxarje dhe e lezon, ta mërmenja që është ndo një film fantastiko shkencor, jo nxarje e vërtit, po ndo një film i cili ty ta mërmenja që është film Hollywoodit, jo nxarje e vërtit, nga se me dal njëri ju me gjithë familjen e vetë mu sakrifiku fi se bilila, edhe me dhonë mundin e ti, për Allah në gjellë vale, nuk është e lejtë kjo punë. Nuk është e lejtë kjo punë, me dhonë shpirtin e vetë, vlatë vetë, tre djemë vetina, edhe me lojnë grunë e ti të vejë. Nuk është e lejtë kjo punë, mirë po, sakrifica e ti atë që madhe, ka bo që, kjo njeri pastaj me ulezu historia e ti, me ulezu historia e ti edhe pas 1350 viteve, e kështu më ratë. Me dhonë historia e ti, ka bo me ulezu edhe sinceritetin e ti që e ka sakrifiku edhe ka qenë qëllës i kajrit. Andaj për i dobive që nëzirëmi nga këtë ders, i këti sahabiju, fillim eshtë është frika ndaj përgjëtsis. Frika që e ka pas ndaj përgjëtsis e Bubekri radhiallahu anhu në shtratin e vdekjes ka qenë, edhe ka thanë, mos në zënë sabahu, pa e një sushtrin me shku me persian nga së ky, o ka qenë komandant kryesori i muslimanve. Ebu Bekri edhe ka pas obligim që me pas parasysh, pa mërë parasysh të kënë ushtria islama, apo qka janë muslimon duke vazhduhe, apo kanë me angra, apo me pi, kjo ka qenë, do më thonë njëriju që ka pas obligim, këtë pun, edhe ja ka pas dert,
shtratin e vdekjes e ka pas dert muslimanve. Ka thonë, me njere, kur të dhinë sabahu, atëherë thot ti mero me kitë punë. E ka pas përgjegjësi venin ku ka jetu, venin që e ka pas pozitën. Gjithse cili prej neve, duhet me pas parasysh këtë çështje. Nëse ti je përgjegjës për një çështje, di se ki ke më dhënë përgjegjësi për Allah. Pa marr parasysh çfarë përgjegjësi je, përgjegjës në punë, ose je mësues, ose je hoç, ose je punëtor i thjesht, ose je diçka i tillë, i tillë, i tillë, ki më dhënë përgjegjësi për Allah për përgjegjësinë që e ke. Andaj ki parasysh, bono i sinqert me Allah në zogjel, në gjdo vend që jesh, që je edhe gjdo përgjegjës që e kije, ose gjdo punëtor që e kije, je pja hakun, edhe bono i drejt me ta, si kurse që është baje Abu Bekri dhe ja ka pos dert njerëzve që ka qenë posht tina, edhe në shtratin e vdekjes. Edhe në shtratin e vdekjes e ka pos dert muslimanve. Dobija dytë që nëzirë me ka kjo dertë, gjithashtu është se lejohet mu varos gjenazja natën. E pa më dëmë thonë fillim që Abu Bekri është varos natën. Si pas ti transmitimi. Lejohet në islam që mu varos natën njeri ju, s'ka fart keqë që këtu. Më dhe nuk specifikohet mu varos me namaz drejk ose ti këndis, si që ndodhë të knej, dhe më dhe krejt gjenazët janë ose në drejk ose në këndi. Jo, në botën arabe, ki gjenazën mas namazit sabat, ki gjenazën mas drejkës, mas akshamit, mas jacis, dhe më dhe në gjdo kohë ki gjenazën, lejohet mu varos natën, nuk specifikohet vetëm ditën. Për shkak se të neja është, dhe më dhe kë një lloj bidati që e pritin, domethënë si shkoni kindia e prit deri në stran drek. Kështu nuk është sunet i pejgamberit alayhis salatu wassalam. Suneti i pejgamberit është si të vdes xhenazja me përcjell tek vurrët, me la, me fal xhenazën edhe me përcjell tek vurrët. Andaj për dobive që nxjerr me gjithashtu nga ky ders është se muslimani duhet të u bëhet çelës i të mirës fillimisht, se pasi cilë dera pastaj ka shumë njerëz që ngarojnë për punë të mira. Ky sahabi ka qenë qelësit mirës, 4 ditë rënë ka thirë Omeri, kur kush ju ka përgjigjë thirrjes. Ky ka qenë i pari, do më thonë është bëhë qelësi një vepre të mirë, pastaj i ka ngarej njerëzit ju mbëllë 10.000 vetë. Edhe Omeri ti kanë thonë, bëne një njeri që në udhejsh neve, ka thonë një, qaj që ka qenë i pari, qaj është më meritor, jo gjithë kush është meritor, andaj bëhë qelësi i veprave të mira. Bëhë ti i pari që e njës një qështje, dëshmi apo hajrin gjithë ata njerëz të cilët vinë pastaj edhe veprojnë atë vepër. Dhe më thonë, bëhë njëri që bëhë qelës i të mirave edhe bëhë dry i të keqës, e mbyll një të keqë, edhe bëhë qelës i veprave të mira. Dobija tjetër që nëzirë me ka këderës është se veprat e mira jenë ato që në ngriti njëri jënë. Jo, dhe më thonë, islami i ti ma herat apo islami i ti ma vonë. Nga se Omeri ka thonë, ata njerës që kanë pranu islamin ma herat, veprat e tyne i kanë ngriti, i kanë bëhë shumë të mëdhaj, edhe shpejtimi i tyne në veprat mira. Edhe në takim me Allahun xhallahu ala. Nuk i ka bosu dikush e ka pranu pi sahabeve, nuk kem dëgju historikisht na që sahabe dikush e ka pranu islamin edhe ka thonë tashën e kom pranu islamin ditën e mirë, hisjanisme për nuk. Ja, s'ka ndohë të sahabet as njëherë, historikisht. Andaj, qëfse dikush ta mërmenje që ti je që 20 vjetë falë, që 30 vjetë ose që 15, 5, 10, e kështu më radhë, edhe vjen dikush me i ri se ti që 2 vjetë, bon veprat mira shumë, është njeri devot shumë. Është njëri namazit, i rrinë regull namazit, e falë namazin gjami, është agjerus, është vepër mirë, bon vepra në djathën të majtë, edhe ty thupa, nese kjo që dyja të nga nisën që dhe djetë falëna, ja nuk është kështu, nuk është kështu. Thonë, fillon me veprat mira, Omeri pastaj ja ka dhonë shtafeten e komandantve, ja ka dhonë ati njëri të cili, është bo qelësit mires edhe ka bo veprat mire. Nuk ka thonë, valla, që sa vjetë je falësh se ka vetë. Se ka vetës, Omeri, kur e ka pranu islamin, mi po, i ka po, dhe me dhënë, cilësit e ti. Cilësit e ti të mira, pasta i ka thonë, mere se ti e më meritor. Andaj, mësë që ditë, kur dikush të kalon me veprat mira, të kalon me ibadet, të kalon me davet në rrugën Allah të zëvgjel, mësë që ditë, edhe mësë bo njëri, që i amer haset, ose e ki zilin dhe i ti. Gjithashtu prej dobive, që në dzirëmi nga kjo ders, është se, kur gjë mësë përfitofsh nga jeta sahabeve, kur gjë heqë mësë përfitofsh nga këto derse, kime mësu emnat sahabeve, emnat njerëzve të mdhaj, emnat vendeve. Kur gjë mësë përfitofsh nga derse të sahabeve, kime mësu emnat, do shtë të dikush për juve, kur se ka një këtë emnat këti sahabiju, Ebu Ubejde bin Mes'ud e Thekafiju, radiallan, se eftën do shtë të ndëgjën. Mirë për ndëgjën edhe emnat tjerë, emnat të armizve, emnat të vendeve që ne mësujmë. Më thonë, e mësove sot që Gjebani ka qenë komandant i kryesori i persianve. Ka qenë, do më thonë, kalorësi
mardani kalor si kryesor i persianve, e mësove që në Amerikë është vendi ku është zhvilluar lufta afër kufës. E mësove që ky njeriu, Ebu Ubejde ibn Mesud al-Thaqafiu, ka pas 3 djem. Të tret kanë qenë komandanta, emni i cilit është, do të thonë, Wahb, emni tjetër është Malik, emni tjetër është Jabr, emni vëllai i tij është Al-Hakam, emni i atij muslimani i cili e ka zonë rob. Do të thonë Gjebani ka qenë Matar, ibn Fiddatu al-Taymiyya. Emni ati sahabiju tjetër që e ka mbyt, do më thonë, këtë kalorë si ka qenë, Ektel ibn Shammah al-Ukeli, e kështu më radhë, do më thonë, ka emra ndryshum. Do thonë, du ta kish parasysh që kur gjo më së përfitosh prej dirseve të sahabeve, ki parasysh që jam sën emrat sahabe. Edhe kem thonë, edhe e thojmë prapë, ne nuk e svegojmë derset e sahabe, vetëm hajtë këshisojt e svegojmë, nga se është histori, është shumë e letë më svegojë, ka në gjarë interesante. Mirë për kemë një qëllim caktum që ti ta mësojsh fejnë e Allahot për me sahabëve. Që kur djenë daveti i tjetër kujt me isha sahabët, ti nuk isha në sahabët. Nga se është një daveti kondërt që pretendon islamin, isha në sahabët, prej fest ty në është me isha sahabët. Me shaha ishe dhe radiallahu anhu e kështu më ra. Ti kur të mësojsh jetën e sahabëve edhe e shes sakrificën që e kanë dhonë fise bili lak ta njerës më dhaj, ti sa dush pastaj me të spjegu dikush kundrej sahabeve, ti nuk kthehesh mbrapa nga se e ke mësuar jetën e ty në mëherët. Kjo është qëllimi jonë që ne ta praktikojmë jetën e këtyre njerëzve të ndaj, ti mësojmë emrat e tyre. Kjo vlamë dhe fëmijëve tanë emrat e këtyre njerëzve të ndaj, po dhe ta praktikojmë jetën e tyre atë ashtu siç na duhet neve në kohën tonë, në gojën tonë. Ti mësojmë emrat e tyre, emrat e vendeve që kanë jetuar, sakrificën që kanë bërë kështu më radh. Gjithashtu prej duvive që nxjerrim nga ky dors është besa e dhon nga muslimani. Para mendoni tash, ja ka dhonë besën një armiku më të madhë, të asoj kohë, edhe musliman komandanti ka dhonë, me qenë se ja ka dhonë besën, atëra është në besën e ti. Qa të thotë kjo? Të thotë se islami nuk ka ardhë me vra dhe me prej dhe me gri, nuk është qëllimi islamit kjo. Edhe pse ka qenë armiku më i madhë i tyne, nuk ka qenë qëllimi islamit me vra atë njeri. Mere, ule, spjegoja dinin e Allah të zëvëgjel, jepja disa ajetet e Kur'anit, tregoja disa hadithet për nga merit a.s. Do shta ju në islam, kjo është qëlimi, kjo ka qenë qëlimi, nuk ka qenë qëlimi që me vra e me prej e me gri, ashtu si ipet sot islamin e për media. Islami ipet gulsheder, ipet terorizm, ipet e kështu më rasi që dini dhe vetë, si që kini pa dhe vetë. Cili armik i sodit, kish pas i sodit ose i djehit, kish me ba me muslimanin, një të njërë. Në qëfë se e kish zonë, dikush një prej komandantve kryesor të muslimanve. A kish me rujt si kurse që e ka rujt Ebu Ubejde ibn Mesud al-Thaqafiu? Jo, na nuk njohë me historikisht. Nuk njohë me historikisht që ka ndodhë kjo qështi. Andaj shikoni të më thonë qëfar rëndësie ka besa në islam, amaneti në islam, siguria në islam. Qëfar rëndësie ka vetë feja Allah Gjelle Vala. Gjithashtu prej dobive që në zirmi ka këtërës është modestia te për a madhe e komandantit, generalit, kryesor të 10.000 ushtarëve. Nuk ka kollaj me qenë komandantit 10.000 ushtarëve. 30 copa dhenë, mi pas anë e ki përgjithsi, a do t'i qesh në mbramje të shpija, apo jo, e leve mi pas 10.000 vetë, mas vetë. Ka thonë, nuk do t'ha anë o shqime, dhe nuk mund mërë shveti, për deri sa ushtari më i fundit ka me anë njëjtë si koronë. Cili prej se bënë sot këtë punë? Cili prej se bënë sot këtë punë? A hanë do më thonë kryetari i shtetit njëjtë si kurse ti, onë e tjetëri, e tjetëri? Jo. Më thonë, modestia e ti, devoshmëria e ti, plus ka qajtë për këtë qështje. Pse ju ka tut zjarë me gjehnemi, ju ka tut një ditë kër do del para Allahu Gjellu Ala, kër do e pyta Allahu Subhanahu Teala. E di një rastin ati sahabiju cili ka shku me marë zeqatin, kër u këthy të pejgamberi alayhissalam ka thonë, këto jënë të juvet, kjo thot mu ka thonë muhe, hedije, pejgamberi alayhissalam i ka thonë, si kur të kishe qëndru të shpia jota, të kishë dhonë dikush, ja kërkush atëre, thot mu se merë këtë se kjo punë e jotja, nuk guzon me marë shveti, nuk guzon me marë as hedijen kër të punësh fise vire janë rrugë të Allahu Gjellu Ala. Je punëtor në një punë, në një fabrikë, je mësues, je doktor, je po marr parasysh çfarë profesioni. Vjen dikush me dhënë hedije, rishfet, nuk lejohet me marr. Pse ti e ke obligim çat punë me kry? Të paguon dikush për me kry atë punë, jo me ardh dikush me të pagu ty. Andaj duhet me pas parasysh se ky është islam, ky është davet. Ky është davet në rrugën e Allahut Azza wa Jalla, nuk ka davet vetëm me fol. Nuk ka davet vetëm me pamje. Daveti shumë i madh është në vepra. Daveti më i madh është me vepra, andaj ki parasysh, rruju rishvetit nga se rishvetit prish. Rishvetit prish
ty e mua e gjithë kanë. Andaj mos u bëdo, domethënë, për atyre njerëzve që kallaj blihet me parë edhe e lën fenë në Allahu Azza wa Jall. Gjithashtu, prej dobive që nxjerrim nga ky ders është se ëndrat e besimtarëve janë hak edhe të vërteta. Ëndrat e besimtarëve, siç ka në hadithe që ëndra pjesë 40 apo pjesë 48 e pejgamberit, ka disa ëndra që besimtarët i dalin të vërteta, sikurse që ka pa ëndër gruaja e tij që po zbret dikush prej qilit dhe për ju jep ujë edhe për ju ushen. Gjithë këta që i ka pa që i ka nërash e i në rrugën Allah. Andë janë disa njerës, disa avliata Allahu Gjellu Ala, që Allahu për mes andrëve i paralajmërën disa nxarje, i përgëzën disa qështje e kështu më rrët. Gjithashtu për i dobive që nëzirëmi ka këtë dërse që është shumë për i dobime rëndësi, që musibeti që ndodhë në umetin e pejgamberit alayhisalatu wassalam nuk bën të ndodhë tek ne kundër të asaj. Nuk bën të ndodhë që në qofë se një musibet e ka godit umetin, ne me oba dhe më thonë dëmbela dhe mos me punu fare heqë. Ebu Bekri ju ka thonë, o merë, në qofë se gjdo musibet i madhë apo i vogële godet umetin, ti mosenal rrugën e Allah të zogjel, mosenal këtë punë. Edhe ne, umeti sot është musibetet mdhoja, mveshtërsit mdhoja, problemet mdhoja që ndoshta nuk ka qenë kur më herët. Mirë, po ne nuk gëzojmë që të bëmi dëmbela dhe talon davetin rrugën e Allah, talon fena Allah të zogjel krejtësisht, apo të bëmi njerës që janë label, e nërojnë, dhe më thonë, fene, nërojnë gjyrën në basë të vendit ku jetojnë si kamelion. Jo, muslimani është ai cili, ja ka dhonë besën Allahot, asë vëqëllë që do tjetë musliman deri në ditën e gjykimit, deri sa të delë para Allahot, do e praktikoj këtë din në vështërsi edhe në lehtësi, edhe do delë para Allahot, asë vëqëllë duke qena i knashur. Kjo është qëlimi jonë që ne, dalmi para Allahu Jalla wa Ala duke qenë Allahu i kënaqur me neve dhe me rahmetin e tij më nafut në xhenetet e tij. E qulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu min kulli dhanbin innahu huwal ghafurur rahim.